procesin e zgjedhjeve, si po shkojnë zgjedhjet për AK-n? Kemi filluar me kohë procesin e zgjedhjeve dhe po përgatiten me, ju e dimni që alianca për zgjedhjen e falë është në një situatë të pabashme, sepse udhëheqës me shumë komuna në nivel të vendit, dhe duke ditur që kryetarët e komunave kanë një performancë të mirë në procesin, në gjatë këti procesit që kanë udhëheqës me komuna kanë, dhe kanë qenë komunat më transparente dhe me llogaridhënëse, dhe kanë qenë kryetarët e komunave të cilat janë vlerësuar për punën që kanë bë, ne po mendojmë që alianca prapë do të dalë mirë me numrin e komunave që do të fiton dhe do të kemi partia ndër partitë e para me numrin e komunave. A pretendon alianca për ardhmërinë e Kosovës të mbajë këto komunat të cilat aktualisht menaxhohen me to, apo pretendon që të marrë më shumë saqë? Jo, alianca ka synime që të merë, të rritë numër në komunave që, për posë komunave që udhëheqë me to, sepse ju po e shifni që po zhvillohet një garë shumë e mirë nga deputeti Beg Berisha edhe në Istok, po e keme një garë shumë të mirë që po e zhvillon shefi grupit parlamentar Besnik Tahir në Podije, pastaj Daud Haradina në Prishtinë. Kemi figura kredibile, kemi njerëz të vlerësuar dhe kemi njerëz të dëshmuar që kemi në listat dhe që udhëheqin kandidat për kryetar komunave. Kemi listat zgjedhore kredibile me njerëz kredibil dhe kjo na bën që ne jo vetëm që t'i ruajmë ato komuna me të cilën në udhëheqin, po t'a shtojmë numrin e komunave të cilat mendojmë që do t'i fitojmë. Pozënja Gadriaj... Pastaj e se përmenda kemi edhe Pejën, ku në gorë është generali Rustem Berisha, që po ashtu është një person që ka kredibilitet të lartë, një njeri i dëshmuar edhe në kohë luftë edhe në kohë poqe, dhe gjithë këta kandidat na bojnë që me shpresu punë atyre, angazhimi atyre që ne shpresojmë që do të rrisim numrin e komunave të cilat do të fitojnë. Po, zonja Kadriaj, kemi parë realisht një angazhim të qeverisë Kurti, kundër ish qeverisë Haradinaj, ku ministrat e Albin Kurtit akuzojnë ish qeverin Haradinaj për autostradën e Dugagjinit. Gjitha ato procese kanë qenë procese transparente dhe edhe lideri Haradinaj ka kërku që ti mos ndalin projektet, sepse ne kemi po që pak me zërë o bo dhe kjo, o shëndalë dhe autostrada e Dugagjinit, o shëndalë, po të ndohë të ndalët edhe rruga Kijev, Pej, po edhe rruga Deçan-Pjov, në thonë, me marrën e këti pushtetit, plët projektet të cilat kanë qenë, po që kanë qenë edhe në bi bugjeture, jo ndalë plët projekte dhe plët të në për komunat të cilat të udhëheqin nga alianca, është ndalë bugjeti në mënyrë që të minohet puna kryetarëve të komunave, mirë po ne këto e kemi bo publike. Kjo qeveri po njifet me shkarkimet dhe me ngarkimet, me shkarkimin e bordeve, në pushtet ka ardhë me deklaratat që ka thonë që do të udhëheqin ndryshe edhe që bordet dhe agencionit nuk janë për familjar, po janë për njës profesionista, ndërsa ne e pomë të kundërten, se gjitha ato shkarkimet e bordeve që e mbo dhe agencioneve, prapje në mëru njës të ofër të qeverisë Kurti, njës të ministra, familjar të ministra, të deputetve, në thonë ka vazhduar me avazin e vjetër, dhe ka përshkat njifet, sepse këta muaj të qeverisë Kurtit nuk e kemi një një element ose nuk e kemi një pun të mirë që ka bo kjo qeveri, duke do është të mbulloj dështime që i ka bo qofë në menaxhimin e pandemis, apo në dështimin e politike në jashtë, sepse cila është për cilë me dështimin të një pasnjëshme, me skandalit të një pasnjëshme që ka ndonë nga Ministria Punëve të Jashtme, po mundohet vëmendje në qytetarëve të asfoston për dështimin të beta, në diso veprime që po i bon gjaja, po luftojnë krim dhe korupcion, a në fakt krim dhe korupcion këtë përshifët që vetë po mire me krim dhe korupcion, sepse e kemi veç të ditur edhe për qytetarët, sepse e kemi thonë edhe në personca plenore,
kemi plot ndërra të cilat janë bënë një burimor dhe që nuk kanë të kaluar në përfazat e prokurimit. Po, me gjithat, Ministri Murati në prokurori ka ngritur, ka dorëzuar kallëzimin penal realisht për kesh përdorimet me shpërndësimin e pronave. A mendoni se ka realisht këtu diçka të vërtetë? Jo, nuk ka të vërtetë, i thash, duke dashur ta skostojmë vëmendjen për dështimet e kësaj që bërie, po mundon ta gënjejnë opinionin, jo se po merren me dështimet e qeverive të kaluar, po aty në fakt nuk ka asgjë për të shqetësuar, po këto janë veç opinione dhe dëshirë për tërheqjet e vëmendjes për shpërfaqësim të vëmendjes së qytetarëve prej dështimeve të kësaj që bëria në diçka tjetër, po unë mendoj që do të dështojnë këtë drejtim. Faleminderit shumë për kohën tuaj, zonja Kadria, edhe gjitha këto informacione.